Para Marrakesch, du hast die Türkei zu kommen, Jordanien schon zu mir bilateral. Kommen die Türkei mit schon zum Gusta. Kommen schon Kosovar zu etwas, kann wenn du dringend beherrschen Germany. Das Kosovo. Wir haben jetzt 10 Jahre. Ne kemi tash me 10 vite që Kosova është shteti pavarur. Dhe prej shpalljes së pavarësisë së Kosovës mund të them që është arritur shumë. Tash më janë më shumë se 100 shtete anëtare të Bashkimit Evropian që kanë njohur pavarësinë e Kosovës, por kemi ende shumë probleme të pazgjidhura. Ka hapa që duhet ndiqen për mirë po ka edhe përmirësime lidhur me rrugëtimin në drejt bashkimit evropian. Këtë gjë duhet të theksoj para si gjithasht sot në ditën e Evropës, mirë po kemi edhe shumë sfida para nesh, po ashtu duhet flasët gjithësë lidhur me sfidat që na presin, që janë sundimi i ligjit, luftimi i korrupsionit, po ashtu një problem shumë i madh është numri i lartë i papunësisë, dhe për hapat e më të tjeshëm që ndikojnë në zhvillimin e bashkëpunimit ekonomik. Gjermania, më falni, me instalimin e miteinander auch unter den Staaten des Westlichen Balkans sehr eng diskutieren und vorankommen. Diskutuar bashkëpunimin e ngushtë me shtetet e Ballkanit perëndimor. Në këtë vit, noch einmal ein Schwerpunkt gesetzt përmes presidentit të Bullgarisë Sofia treffen që do të zhvillohet edhe në takimin e javës së ardhshme në Sofia të Bullgarisë. Zentrale Frage natürlich im Zusammenhang temë qëndrore lidhur me parafrimin drejt bashkimit evropian janë marrëdhëniet mes të Serbisë dhe Kosovës. Kjo, si pas pikpamjes sime dhe si pas bisedës që kemi pasur sot, është një temë qëndrore që është temë jo aqë thjeshtë, por duhet themi se ka pasur edhe zhvillime pozitive në këtë drejtim. Marrëveshjet e arritura deri më tani duhet të zbatohen, dhe unë mendoj që aktualisht prioritet është edhe çështjet energjetike. Në këto biseda do të zhvillohen edhe që atakimit tonë në Sofia të Bullgarisë. Ju përshëndes përzemërsisht dhe gëzohen për biseda në vazhdim.